6 marsi është përcaktuar si data e zgjedhjeve të pjesme të parakoshme lokale për 6 bashki, ku përfshihet edhe Durrësi, duke vënë në lëvizje partitë politike që do të bëhen pjesë e garës. Është përcaktuar tashmë që për Partinë Socialiste fushatën zgjedhore në qytetin bregdetar do ta drejtojë Adrian Çela. Ndërsa në kampin opozitar, Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike ja ka besuar drejtimin e fushatës Oerd Bylykbashit. Po kështu, sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim ka shpërndar një udhëzim ku kërkohet ngritja e shtabit elektoral të kryesuar nga koordinatori politik i qarkut, çka do të thotë që në bashkinë Durrës fushata për LSI do të drejtohet nga Elona Guri. Më të pavendosuri duket se janë demokratët e kryesuar nga Lulzim Basha, që nuk e kanë vendosur ende drejtuesin e kësaj fushate. Ndërkaq, për te diskutimeve nuk është zyrtarizuar asnjë nga kandidatët për këtë garë për kryebashkiak në qytetin bregdetar. Nuk kanë munguar as hamendësimet që Partia Demokratike do të përfaqësohet në Durrës me të njëjtin kandidat, i cili mund të jetë kryetari i komanduar i Selicë Blu në qytet, Luan Hoti. Por burime nga të dyja kampet e hedhin poshtë këtë hipotezë, duke u shprehur se nuk kanë përfunduar diskutimet mbi kandidaturat. Nga ana tjetër, Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike ka përcaktuar më herët se 24 janari është afati përfundimtar i pranimit të kandidaturave për kryebashkiak. Duket se do të jetë dita e nesërme që do të qartësoj situatën, e cila sipas palëve do të ofrojë dy kandidatë ndryshëm nga Partia Demokratike për kryebashkiak në Durrës.